Situata me vatrën e zjarrit në fshatin Mali i Shëngjinit vazhdon të jetë problematike. Por të kuptuar më shumë, në linjë të drejtë për drejtë nga Tirana, kemi gazetarin Renaldo Saljani. Përshëndetje, zoti Saljani, cilat janë të rejat e fundit me zjarret dhe si është reagimi autoriteteve shqiptare atje? Ju përshëndes, 24 orë të fundit Shqipëria është duke zhvilluar një luftë të vërtet me zjarret, vetëm në këto 24 orë janë 20 vatra të ngrysh me zjarri në gjithë Shqipërinë, por më problematike mbetet vatra në fshatin Mali i Shëngjinit, siç e përmendët. Kjo vatër vjon prej 3 ditës të jetë ndezur dhe ditën e sotme era e fortë që ka pryer ka bërë që zjarri të përhapet me shpejtësi edhe në kodra të rotu, duke rezikuar edhe pushtuesit që kanë qenë atje, duke skartuar kaos, sepse pushtuesit janë larguar për shkak të thirrjeve të autoriteteve për të evakuuar, po ashtu edhe banorët janë larguar, është bërë një radhë gjatë makinës, trafik i rënduar automjetesh, ndërsa problematike është situata sepse në përsi të njërës për vatrave të zjarit, gjendet një depozit karburanti dhe autoritetet po mbajnë kontrol të depozit karburanti për të mos patur probleme dhe për të mos të agravuar më tej situata. Ndërsa është përqirë nga plakë një magazin, një rezor që shve përmëndu të dy bare, qadrat, për edhe banesat të tjera. Është një depozit gazi 5.000 liter që ajo e cila ka marrë dhe përmëndin autoritetet, ndërkohë që në teren për fitjen e zjarëve janë angazhuar një helikopter Tigrar i forcave të armatosura të Shqipërisë dhe po ashtu janë dy avion kanadër të mekanizmit të mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian. Shqipëria është pjesë e mekanizmit të mbrojtjes civile dhe ka bërë kërkesë urgjente për dy avion të tipit kanadër që të ndihmojnë në fitjen e zjarëve, ndërkohë rreth 140 forca të emergjencave civile, policia, ushtria, qytetarët janë në teren për të fituar këtë vatër, ndërkohë problematike vjen edhe situata edhe në vatra tjera zjarri. Janë, siç e thash, vetëm gjatë 24 orëve të fundit kanë qenë 20 vatra zjarri në cilën është reaktivizuar servisi vatra zjarri në kushtin e mbetjes dhe në Vlorë, duke shkaktuar plagë dhe tym përpara disa ditësh në qytetin e Vlorës, që kanë mbuluar me tym për shkakun e zjarrit edhe në mbulimin e mbetjeve. U mendua se u fik për disa ditë, por më sa duket është reaktivizuar servisi ditën e sotme vatra e zjarit dhe ka sërish kanë dhe vion edhe atje beteja për fitin e zjarit, po ashtu vatra e zjarit kanë në Tropoj, në Kukës, në Korç, në Gjirokastër, në Tepelen, dhe në pothuajse në çdo qarë të Shqipërisë është emergjente situata nga zjarit. Mirë, zoti Saljani, unë të falemderoj shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë nga Tirana, si dhe gjitha këto informacione që na sole.